Shqipëria, momentalisht kanë një kufi simbolik, e realisht nuk duhet të kenë kufi fare, ne jemi të gatshëm të fillojmë punën me njëherë me të gjitha grupet punuese për zhbërjen e kufirit mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe po ashtu për krijimin e një hapsire të lirë të çarkullimit të kapitaleve e burimeve njerëzore, me qenë se në shumë aspekte mund të aplikojmë njëra tjetrën dhe në këtë kuptim duhet jetë më shumë çështje e bisedave dhe koordinimeve të hapave teknik, se sa e vendosjes së pikpyetjeve politike. Që të kemi një hapësirë kurdo që e tërë shqiptar në rajonin tonë, një hapësirë pa kufi, të lëvizjes së dijes të njerëzve të modrave, në përputhshmëri me standardet euroatlantike. E kam besim që këtë vizioni do të jap një shtytje të madhe në leadershipin e tij edhe zoti ministër Cakaj.